mar tem në mën të atyni që kam dhëmë parë për këtë shpi, unë i kam qelësa të shpis, qelësa të e apë kësaj bukurushës. Idris Zogaj, pesë anëtarë në Ladrovs të komunës së Malishevës, situata ti në vizitën të në të pare është është? Që gjasë djetë jetoj që të dy suba jetoj, veti pesë jam anëtarë, kushët e dëpëta janë minë kështë social, 121, a jetohet veti pesë me dy suba. Këm pojnë në kësi asë e denë, më ka shkillë njëmi që të i këmë pojtë, një më konë që të të përnu ka pak, to e pëj punë e më konë, më ka shkillë kore e temë, po sëtë dhe në pivu këtë fa pasurjat, jam i në ndonë për ju në më dhëmë. Idris në akën armë të një shpi. Pa e ku. Sa dhe jemi me konakën e rritë Idrisës, apo ja dhërum qelsët, e shtëpi sëre. Idris, që shje? Haj, po më shëva ju, që e një kondonatuë e Ja kërë një kësoj punë në këtë qitë në bëgë. Nësoj, zote, ja jepë gjithë gybe gjive, juve, jetima të bakonit. A të pëllë që shpje, Idris? Shumë mjësh, vëjtje nuk, mjësh. A kërë me ndu bashkë që shtë që ka me danë? Jo. Si punë një bu. Një. A kështë mund vetë në herë me bo që shtu? Jo. Kushët e dhe tasë. Nuk isha mujë. Zoj, herën e pa në ke mërzit këj dhe, e ka shumë e mërzit. Që shpëdo ka shpia? Loj, ta shumë mirë, nështë që shë në ka, shumë këtë në ka. E tash? Ta shte shumë mirë. Ta shte, se këna prit, që shte se batë. Sa kemi e thonë atëmi që ka ndonë parë? Kësha sa se falimin e shumë, të gjellë. A u gëzumë në fëmija? U loj, balë. Kusë u gëzumë e shumë? Në këzo krejtë vërë së minja më shëmë. Së minja, në këne më këllatë, këne më këllatë. Nënë, këne më këllatë, këne më këllatë. Këtë këllatësi, kësaj familje, adhan disa të ri që kanë marë organizim për t'im ledhur mjetët e ndërtimit të kësaj shtëpije. Të ri, disa të ri nga Zvicër. Që jetojnë dhe punojnë pra në Zvicër, ku ju do t'i gjeni listat me emrin e tyre dhe të donatorve tjerë ku t'bohat publikimi i listave për këtë familje. Ne në emër t'juj o të rritë e Zvicrës që u botë se vetë me ndërtu këtë shtëpi, ja bom për hajë familjes shtëpinë e rejë. Kjo gëzemo për cilë të kju dhe familjet e juja gjithë mund. Kjo është gëzimi kësa ditë, ne po vazhdojmë të familje rabës, për hajë zërtash, për hajë.